Hanë falëndërime tona të panumër të qofshin për Allahun Dhul Gjelal, edhe salatet e selamet tona të shumë të qofshin bëjmë të zedhurin e njerëzimit, Muhammedin Alehi Selam, familën e ti të pastër, shokët e ti të ndershëm, dhe mbi gjithë ata që e ndjekun rrugën e ti derin e ditën e gjykimit. Lezër dhe motra, në pak minuta, inshallah, do të mundohemi me i kujtu vetit edhe juve, atë që mendoj se ish dasht me na qenë për ditëshmëri e jo vetëm një ditë e caktune kur ja kujtojmë i vetit edhe të tjerve obligimin apo obligimet që i kemë për një shtres të vlezërve edhe motrave tona, të cilat për fat të keq edhe me kalimin e viteve e dekadave, ende nuk ju jipet haku, nuk ju jipet mashkurt pra e drejta e cila është mashkurt e pakontestueshme, e të cilën ja u ka dhënë Allahu Xhaleshanuhu, ja u kanë dhënë edhe konventat e ndryshme, ja u kanë dhënë edhe ligjet e rregullore të ndryshme, por ja se realiteti edhe aktualiteti fletë se vërtet mbesin ende të pambikëqyrje, papërkrahje, spaku mund të themi të bollshme. Është fjala pra për atë që ka të bënë me vëllezërit dhe motrat tona me nevoja të veçanta, e të cilët padyshim se kanë nevojë për krahjen më të madhe të secilit prej nesh, e që pa dash një herë me folë për aspektet zyrtare, shtetërore, kështu me radhë obligimet që i ka pra shtetit, e cilat pa dyshim se janë më të mëdha, mendoj se vërtet ish dash së pari secili prej nesh mos me e harru obligimin e vetë që e ka, duke fillu nga familja, ata të cilët kanë ndë një prej atyre që Allahu i ka shpërbly me ta, s'po them i ka sprovu me ta, sepse na kemi qef me thonë këtë dyten, por në fakt, nëse vërtet njëri kishë me u thellu pak më shumë, nëse vërtet kishë me analizu pak a shumë jetën e vetë, edhe të familjes, edhe aspektin e zhvillimit, edhe bereqetit, e asaj që e ka post kalushme në e ka edhe do të aketë ndoshta. Bidh një lah, do të vjenë derin për fundim të kujton atë hadith që Ebu Derdaja radiallahu anhu e transmiton nga pejgamberi al-Islam, se pejgamberi nësëm ka thonë innema tunsarune wa turzekune bidhafikum au bidhuafaikum. Thot pejgamberi nësëm, vërtet ju mos harroni se ju ndihmoheni, po edhe furnizoheni, edhe rizkun Allahu ja u qënë për mes dhe mëhët të doptëve që i keni në mesin e juj, doptëve që na hanë të hynë edhe padushim edhe këta të këti aspekti për shka jemi dohet duke folë. Ju ndihmoheni, po edhe furnizoheni, edhe furnizimin edhe riskun që Allahu Xhaleshanuhu ja u dërgon për hatër pra të tyre, e që vërtet në ndoshta nga një herë mendojmë që na po duhet më kujdes për ta, na po duhet me ndihmu, a nuk e dim që ndoshta për atë edhe mos harroni edhe sa prej dietarëve ulemave kanë thonë, duke mbështetur këtë hadith, po edhe sa ajete tjera që nuk është rasti, vërtet më uzeru shumë, kanë thonë se na sot vërtet lexojmë për a fitore të mëdha të muslimanëve. Lexojmë për trima të mëdhen, për komandant të mëdhen në të kalueshme, në tashmen, edhe në kohrat të mëtreja. E që vërtet na po i mban men historia, emra të mëdhen, e që llogariten se kanë qenë shkaktar për fitoret e ndryshme e kështu me radhë. Por harrojmë se ndoshta vërtet janë emrat e panjohur fare, që si ka regjistru asnjë libër, as si ka përmend askush, po për shkak të cilve kanë fituar dhe kanë gadhny muslimanët në të kalueshme në sot, po ndoshta edhe nesër bëndila. Për atë vërtet duhet njëri pak më u thellu edhe mos më u bë rob i epshit e pasionit e i asaj që vërtet me një sprovë më të voglën që po e thëmë thojza prap, e cila mund të jetë hedije për te e për familjen e ti e për farefisin edhe me gjërë, me mendu se vërtet ajo është duke u lodh, ajo është duke hjek, ajo është edhe shka madje edhe din edhe mua nku, ndoshta edhe din edhe me thonë, o Zot, kum gjete mu, qysh ma qove mu, pse s'ja qove dikuj tjetër, gjëra këto cilat vërtet e lus Allahun Xhaleshanuhu që mos me i pas inshallah në mesin tonë. Për atë pejgamberin në postë të tjerave gjithashtu ka thonë men qada a'ma 40 khutwatan ban Allahu lahu baytan fil janna, ai që vërtet e ndihmon një të verbër mase 4 hapa për me uzu, me i drejtu, me ndihmu, dhëtë për me kalu një rrugë, kështu me radhë. Për 4 hapa a i që ndihmon një të tilë, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, do t'i ndërton ati një shtëpi në gjennet.
E sa prej porosive gjëra, po them që vërtet hytbe të shkurta që po imbojmë, është vështirë që me i përfshinë në to. Po në këtë aspekt, jo rastësisht, pra kjo kulturë dhe kjo qytetërim që është ndërtuar, pra qytetërimi islam, që nga koha pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që nga qytet shteti i parë i Medinës, që nga ajo kohë, pra vërtet kemi të bëjmë me aspektet të cilat janë regjistruar si gjërat më madhore edhe më të shkëlqyeshme që i ka hasë dhe i ka pa njerëzimi, kura fjala e aspektit e humanizmit e interesimit për të dëptin e për të varfrin e për të smurin e për ate që ka edhe këso nevoja kështu me radhë, për ate duke pas parasysh dhe duke njoftë të porosi. Omeri radiallahu anhu në kohën e vetë, po flasim për periudhën e hershme të islamit, përpos që e ka ndalu aspektin e lypjes, nuk ka leju me u pa lypse në shtetin islam, por në të njëjtën kohë nuk ka qenëve që i ka ndalu e i ka largu nga rruga, po edhe ju ka caktu pra në dihim të veçant, e sidomos kura fjala e ata të cilët kanë qenë pra me nevojat veçanta. Ndërsa Omer bin Abdulaziz që llogaritet i pasti i Khulefa i Rashidinve, i halifëve të drejtë, Omer bin Abdulaziz është ai që në kohën e tij e ka ngrit institucionin e parë i cili është marrë mënyrë serioze në historinë e njerëzimit me njerëzit me nevoja të veçanta. Edhe i ka porositë dhe i ka urdhëruar gjithë në punësit e vet për t'i regjistruar gjithë emrat e atyre të cilët kanë pas këso probleme edhe telashe. Edhe secilit prej tyre i ka caktuar njerëj të veçantë i cili është kujdes për të, po edhe në të njëjtën kohë i ka caktuar rrogë mujore të cilën e ka marrë gjatë tërë jetës së vet. Po në të njëjtën kohë Velid bin Abdul Malik pak më vonë, që prej këtyre periudha të hershme, është ai që e ka ngritur spitalin më të madh në atë kohë. Spitalin më të madh i cili është marrë mënyrë të veçantë me njerëz që kanë pas nevoja të veçanta e kështu me radhë. Janë shembuj të cilët flasin vërtet për atë se qytetërimi jon islam vërtet ka qenë ai që ka vu themele të shëndosha kur fjala e trajtimit të gjitha shtresave. Edhe vërtet i ka trajtuar bazë të asaj qysh vërtet meriton qenia njerëzore e cila është e zgjedhur, e të cilën jo rastësisht ndoshta edhe Surën Abese ju kësha porosit me e lezu dhe me u këthy pak të komentimi i saj. Abese vë thevella, enja e hul a'ma, është vrejntur, është mërol, pra kush këtë rast pejgamberi alisëram, kur i ka ardhë, edhe madje edhe në këtë rast edhe ja ka këthy shpinën, kujt aj, kur i ka ardhë aj i verbri, e i cili shka po kërkon ma shkurt pra një këshil, po kërkon që pejgamberi sëmë të mësën nga Kurani, të mësën nga Pejgamberi sa në këtë rast, si mbas komentimeve të Kur'anit, ka qenë duke iftu parin e Mekës, disa prej parise të cilët ishin mushrik të mdhen, edhe duke u mundu, duke fol me ta, duke mëse pas qëllimin e keq, por ja se pejgamber duke qenë edhe dim se shfar ahlaku edhe kush ka qenë pejgamberi al-Islam. Ai që ka qenë një pjedestal të ahlaku të karakterit të sjelljes, me gjithatë në këtë rast, po ndodhë sepse është i zonur me parin. Edhe çka nuk po interesohet për këtë njeri që ka qenë po ndoshta i varfër, ka qenë edhe i verbër në të njëjtën kohë, po ka qenë e që Allahu xhaleshanuhu pja tërhek vërejtën, po la'allahu yazzakka, ndoshta ky është duke dashtë me u pastru, është duke dashtë që çka me u uzu, po është duke dashtë me shtu nga dituria, nga njohja e islamit e kështu me radhë, gjera këto cilat njëherë për gjithmonë, këtë dinë dhe këtë Kur'an, edhe suneti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dojnë me i vu këto parime që njerëzit duhet të shiqohen bazë të kvaliteteve që Allahu i ka mbjellë në ta, e që s'ka njeri i cili nuk ka rol në tokë. S'ka njeri që vërtet nuk ka rol edhe mision në tokë, e të cilin duhet me vlerësu edhe në bazë të cilave duhet ne, pra me i vlerësu njerëz, jo me i vlerësu në bazë asaj se kush është më i jeshëm, kush është më hatë, gjëra këto, a e ka dikush të hatë një këmbë, a se ka, a gjëra këto cilat, për fat të kesh na dim se edhe në bazë tyre gjërave me i shiqu gjërat. Pra atë po them, jo rastësisht ndoshta, kjo sure që po flet për atë që ka qenë pjedestali i karakterit, po e qorton Allahu xhaleshanu pejgamberin ton, Muhammedin al-Islam, po e qorton për këtë sjellje, për këtë rast, në cilin ka qenë pak sa i po është shpreh ajo ana njerëzore pejgamberit al-Islam, e dobësisë që po ka qenë pejgamber, kur fjala në aspektin e shpalljes nuk ka asnjë lëshim, asnjë gabim, po kur fjala aspekteve njerëzore ndonjëherë, ndoshta jo rastësisht Allahu xhaleshanu ka dashur që kjo më ndodh, e që neve më na tregu një herë për gjithmonë që
vërtet na njerëzit duhet me ditë se si me i vlerësu, si me i shiqu, si me i trajtu ata, e jo në baza çfarë për fat të keq po them, ndoshta ndodh njeriu edhe për atë jo rastësisht pejgamberi sa pe këtë momenti, jo vetëm se e ka vlerësu këtë njeri e që ka qenë Abdullah ibn Ummi Mektum, edhe pse Allahu s'pe e ceksi me emër sepse Allahu xhëshë po don më na dhon dersin, mësimin çdo gjenerate, jo vetëm asaj gjenerate, po don më na mësu njerëzimin bar deri në ditën e gjykimit se si me i vlerësu njerëzit. Pra të se cek emrin fare, por fjala është për Abdullah ibn Ummi Mektumin që ka qenë po i verber, po të cilin pejgamberi alajhissalam kur e ka po, po edhe duke i po dhe kvalitetet e ti, edhe kur është largu prej Medinës e ka lanë zavend tina në shtetin e Medinës, aje ka udheq shtetin e që vërtet sa prej të verberve shumë, ma shumë se na që shohim me sytë tonë, a shohin edhe ma largë. Pra ndaj, inshallah, Allah Gjereshanë po them, na bën prej atyre që me i kuptu këtë gjera edhe me i zbatu spari na në aspektet individuale, mu mundu na mu solidarizu me njëri tjetrin, duke e pas parasysh aspektin individuale, familjar, e kura fjala aspektin shoqërore dhe aspektin do më hanë shtetror, une kisha meftu shtetin ton, vetëm ato që i kanë folë dje në parlament, ato me i zbatu. Qoftë kura fjala e trajtimit të kësoj shtrese në aspektin e arsimit, në aspektin e punësimit, në aspektin e do më hanë përkrajes e humanizmit e shëndëcis e gjera këtë të cilat, po them se prej vitit në vit i ndëgjojmë të bukurat jeshme duke u thonë në parlamentin ton, por sa i kemi në realitetin ton, sa ato po zbatohen, sa po ju mundësohet madje edhe vetë në parlament, hyrja e rafetrudit e dim se sa të lashtë t'i ka, vetëm e mri dejte ulsja e ti, gjera krejtët cilat flasit pra për një realitet i cili ka të bën me atë se vërtet largjemi nga aspekti qytetrus edhe civilizus i trajtimit të këtyre njerëzve e mos flasë kura fjala aspektit fetar, aspektit të ndjenjes edhe asaj që vërtet me llogaritë që ndoshta është stresa, për mes cilve Allahu Gjereshanu neve na furnizan. Ndoshta ata janë sebeb që Allahu Gjereshanu neve na shën këto bereqetet cilat jo të pakta ne i ka qu, jo të pakta po ne i dërgon, po është mase vërtet që duhet punu shumë më shumë, duhet vepru shumë më shumë se cilin nga ne, po sidomos kur fjala e atyre që i kemi pranë kryet ton, e që vërtet me i avancu gjërat në gjitha fushat e jetës, se po pa dyshim se në të gjitha aspektet kemi edhe telashe dhe probleme jo të vogla. E kullu kavli hadha, wastaghfirullahi li wa lakum, fastaghfiruhu innahu samiu.